Lëvizet janë të pakta të premte në klinikën infektive. Numri pacientëve është i ulët, pavarësisht se këtë 21 janar 2943 persona dolën pozitiv nga mbi 11500 testime për COVID, edhe gjatë kësaj jave pati mira të infektuar. Kemi të spitalizuar gjithsej 37 pacientë, prej tyre 18 janë me oksigjenoterapi, i kemi 4 pacientë në mjekimin intensiv, të cilët janë duke u trajtuar dhe janë në një gjendje të rënd klinike. E në nivel vendi janë 120 pacientë të hospitalizuar me virus. Ata në infektiv, si pas drejtorit të saj, janë pa asnjë vaksinë dhe kryesisht mosh e shtyrë. Por krahasuar me variante tjera, kur bashkë me rastet rritej edhe fluksin në spitale, kështu nuk pëndodh me Omikronin e kjo për dy arsye. Ne kemi një numër më të madh të vaksinuarve. Për këtë arsye kemi numër të madh të infektuarve, por nuk kemi numër të madh të spitalizuarve. Kjo është nënë. Nëndë është se si duket varianti Omikron, ka tropizëm më shumë në rrugët e sipërme të frymarrjes dhe si i till ka një indeks të patogjenitetit ndoshta më të vogël se sa varianti Delta. Të gatshëm për ashpërsim të situatës pandemike janë edhe infermierët. Në periudha tjera, kur ka pas më shumë, jemi konë më stresu, tash jemi të informum, ma jemi të përgatitur, jemi të vakcionum, kështu që besojmë që e kalojmë. Profesionistët shëndetësor apelojnë tek të gjithë ata që nuk janë vaksinuar, ta bëjnë këtë sa më parë, siç thonë për të mirën e gjithë shoqërisë.